Intensifikimi i marrëdhënieve ekonomike dhe tregtare mes Shqipërisë dhe Kosovës kanë qenë në vazhdimsi në fokus të diskutimeve si qeveritare të dy qeverive, po ashtu edhe në radhët e ekspertëve apo biznesit. Në fakt, disa muaj më parë, Kosova aplikoi një taks për 100% për produktet serbe, nga shumë ekspertë shqiptar u pa me interes të paktën për një rritje të eksporteve shqiptare përkundrejt Kosovës, a e ka dhënë këtë rezultat? Çfarë masash duhen marrë në vazhdim? Do t'i diskutojmë të gjitha këto me të ftuarin që un kam në studio, zoti Sy Lukshini, i ngarkuari me punë në ambasadën e Kosovës në Tiranë. Kënaqësi t'u kemi gjithmonë në studio, mirëseerdhët. Faleminderit. Zoti Lukshini, si ka nisur 2019-a sa i përket shkëmbimeve tregtare mes Shqipërisë dhe Kosovës? Lejoni t'ju them që për dallim, domethënë nga marrëveshjet e kaluara që kemi bërë mes dy qeverive dhe trendet që kanë ecë përpara, në këtë vit ka një dinamik tjetër. Çfarë po duhet të them? Në mesin e janarit, me 15 janar, ne kemi përoruar zyrën e doganëve të Kosovës në Durrës. Ka qenë një ide e ka hershme, ndërka që ka 2-3 vite që kemi bërë përpjekje, 2 palët, po për shkak që dhe më thonë rezervave, ekspertët këndej, andej, dhe më thonë u bën. Po ka qenë një shtytje e fortë dhe një premtim që është dhënë në mbledhën e dy qeverive. Dhe më thonë është, po e bëj këtë shpjegim. Pastaj, me 31 janar, dhe më thonë 2 javë më pas, kemi majt një mbledhe ku koordinatori i dy qeverive, zoti Fatmir Lima, zëvendës kryeministri i Kosovës, ka thirrë disa nga ministrat e Kosovës dhe që Shqipërisë në Prishtinë dhe i kemi diskutuar një për një marrëveshjet. Ku janë, çfarë duhet shty dhe pse po i përdori këto? Si rezultoi në fakt? Kjo është edhe pika më e rëndësishme e diskutimit. Po, marrëveshjet janë nënshkruar 10 marrëveshje gjatë viteve të fundit, janë organizuar disa mbledhje të përbashkëta mes dy qeverive të Shqipërisë dhe të Kosovës, vendime në thelb të rëndësishme, por në fakt nuk kemi parë efekte deri tani. Po, këtu është muhabeti që nëse shkruan, në shkruan marrëveshjet, firmosen nga dy qeverit, pastaj jo për mungesë vullnetit qeverive, po për çështje byrokratike, gjërat kanë mbetë nga një herë sirtar ose kanë ecë me ritme të ngadalshme. Çfarë synohet me këtë formë të komunikimit ose të punës përmes koordinatorit? Kërkohet domthonjë që mbi baza dy javore, mujore të kërkohet të llogarit për cilën dinamika e një marrëveshje deri ku ka shku, cilat janë pengesat, si duhet eliminu këtu. Dhe, për shembull, u pa e qartë gjitha pengesat që kishin linë ndërkohë të zyra e doganave. U morë vendim të më thonë, sepse nga njerë byrokratët duhet të ecin paralelisht me vullnetin politik, sepse nga njerë politika ka ecë, po pastaj ekspertët, byrokratët që duhet të ecin dokumentat nuk i kanë ecë. Dhe është mirë që janë një 3-4 marrëveshje që do të kenë impakt të jashtëzakonshëm në shkëmbimet Kosovë-Shqipëri. Zyra e doganave një, pastaj do të jetë unifikimi i afro 40 certifikatave, që është një marrëveshje mes dy ministrive të bujqësisë, mes dy qeverive, dhe kjo ka qenë një këgdhembje të paktën unë sa jam Shqipëri e di çfarë peripeci ka pas për bizneset e dy palëve. Do më dhe një dokument. Është zgjedhur tashmë apo pritet për gjatë këti viti të ndodhë? Jo, kjo pritet besë që të ndodhë do më dhe brenda një ose dy mujë. Do më dhe është në proces të unifikimit. është një çështje që nuk kthehet prapa. Sepse ke parasysh, bizneset kanë pas kosta. Pastaj ka qenë çështja e kohës, sepse një dokument që ka në lëshua autoritetet e Shqipërisë, pastaj është dashur të verifikohet në Kosovë, pastaj prap i njëjti dokument, domethënë, të lëshohet nga Kosova, kjo ka pas kosto kohore financiare, ndërkaq. Tani e tutje. Një dokument i certifikuar nga Ministria e Bujqësisë ose autoriteti përkatës i shqiptar vlen edhe në Kosovë si me qenë dokument i Kosovës dhe anasjellë. Dhe kjo e lehtëson. Çfarë bëhet tjetër? Ne jemi duke punuar domethënë për të terminalet, zgjerimin e terminaleve, pavarësisht se është bërë me mjetet të Komisionit Evropian dhe të IPAS, programet që janë ndërkufitare,
të financuara, ne po është një projekt që të zgjerohen korsit për mauna domethënë që kanë shkëmbime në Morin, sepse ju e dini shumë mirë. Është ky problemi kryesor? Jo, nuk është problemi kryesor, por në tash me heqjen e kufirit nga pala jo, nga pala Kosovës, tash ka një situash një është kriju një fytin gush për shkak se tentohet... Pra, ka nevoj për një ndryhyre në infrastrukturë. Po. Ndërkohë që kur diskutojmë për udhëtimin Shqipëri-Kosovë, diskutimi kryesor përqendrohet pikërisht tek taksa e rrugës. Do dalim edhe te taksa, vetëm një moment. Ta mbaroj idenë. Në proces është edhe një marrëveshje që do të quhet si një lloj mini Shengeni. Që njerëzit që punojnë në Kosovë ose në Shqipëri mos kanë nevojë për të kërkuar leje qëndrim. Domethënë nëse punojnë. E dyta, njerëzit ose bizneset që kanë këtu leje qëndrim ose që kanë viza shqiptare, po flas për të huaj, ma nuk do të kenë nevojë brenda 5-6 muaj, domethënë brenda qershorit do të rregullohet edhe çështja e lëvizjes së bizneset dhe qytetarë që vinë në Shqipëri. Domethënë do të bëhet unike. Krejt kjo ka impact, si në turizm, si në ekonomi, si në shkëmbime. Ti këthemi edhe taksës. Pa dalë të taksa, të vonuara paksa? Për ndoshta mund të jenë të vonuar, unë mendoj që vullneti politik ka ekzistu. Po, nga njerë është... Edhe administrata nga kjo politik është prodhuar? Po, ju keni të drejt, po nga njerë, si të thuash, duket e gjatë. Po, ne jemi të pavarë që dhëtë vite. Dhe mos harrojmë që administrat... 11, keni pasur dhe festat. Vale, 11, se zdo duhet nga bëja, sepse 11 që është i artë, se shënon hyrë në dekadën e dytë, administratën ndërkëmtare nuk kanë pasë prioritet Shqipërinë. Dhe mu më kujtuar shumë mirë, kur diskutoj që është i autostradës, thënë të qëfarë dhe vimë, kjo autostradë. Para mendoj një këmë, dhe më thëmë, pa një arteri, pa një rrugë, si mund të integrohet. Dhe më thëmë, dikuj edhe mund të jetë penguar. Jo parë syrë është quajtur rruga e kombit, po naturisht pjesa më e madhe e diskutimeve, e ankesave dhe nga biznesi kanë qënë në momentin e vendosjes të taksës o rrugës. Së si e shini? Jo, qëfar impakti ka dhëndër i tani? E ka frenuar shkëmbimin tregtar me sy vendeve? Jo, unë nuk mendoj që e ka frenuar, dhe më thëmë, ka rritë kostët. Dhe kur rritë kostët e kompanive, pasaj e rritë kostën edhe, dhe më thonë, të produkteve. Nuk kanë interes më pas kompanit të gjejnë... E paguajnë qytetarët, po unë mendoj që... Mënyrat të tjera dhe vëndet të tjera bashkëpunimi? Unë mendoj që do të gjindet një zgjidhje më e mirë. Do shta tjetë një mirëmbajtje rrugës e përbashkë, mes dy qeverive. Ka një diskutim, është hedhur një ide e tilë? Biseda, ose jo kështu në kuptimin zyrtar, po bisede si për zëvendës kryeministri Lima e ka hedhë kësi ide, dy-tre herë këtu, që ndoshta është më mirë që më mundësin që rrugat mirëmbahet nga dy qeverit në mënyrë që qytetarët e rëndam, bizneset mos të ndjejnë, sepse ka të disa projekte që kanë një rëndësi të veçantë. Nëse ka një rëndësi të veçantë, nëse ka një rrugë që i jep impakt, të jash zakonshëm, gjitha fushat është rruga e kombit. Sepse ju e dini për pos bizneseve, për pos studentve, për pos qytetarët të rëndëm, vinë brenda familjes, brenda ditës vinë familjet të tëra që vinë për qështje... Për turizm. Po edhe për turizm, po edhe për halë shëndetësore që vinë në spitalit e Shqipërisë. Dhe paramendonën brenda ditës kur ata qarkullojnë, dhe në 5 era ndej, 5 këndej, 10 erë që është në kuptimin e pagës mesatare është një medit editore, unë e shë që e ndjenjë. Pastaj ka pasë dhe biznese që kanë ardhë dhe kanë bë ankesa, dhe më thëmë për qështjën e rrugës. Naturisht një gjë nuk du të arrojmë. Shqipëria është të pavarë, Kosovë është të pavarë, ju merë një vendimet një qeveria juaj merë. Pa diskutim, zëti u këshinu për upyësja për efektet që ka dhënë në nërversimin të uaj. A ka dhënë efekte negative, sot të kësa flasim? Po nëse themi që jo, unë mendoj që do të ishte propagandë, sepse nëse paguat një takë se tilë, unë e shë që e ndjenë gjithë, në më dhëmë.
Në drejtim të turizmit, ne kemi parë ndër vite që në fakt jo vetëm gjatë muajve të verës, por edhe gjatë muajve të tjerë, familje kosovare preferonin të kalonin fundjavat, pra në bregdetit shqiptar apo edhe në zonat të tjera historike dhe kulturore. Po, janë frenuar, ka më pak lëvizje aktualisht? Unë mendoj që kanë rrugë mënyra e qarkullimit, sepse bisedoj me njerëz vazhdimisht, edhe me familjarë. Për shembull, në të kaluarën, në Dafina, ka pas qarkullime me makina më shumë, për shembull qytetarëve. Tash një pjesë preferojnë të udhtojnë me autobus, sepse kosto e një biletit, autobusit është 10 euro. Dhe e thotë, më mirë për shkoj me autobus dhe s'ka mas një dytyrim tjetër, se sa vetëm taksin që paguaj 10 euro. Domthonë, ndoshta... Pra po përpiqen të mos i largohen Shqipërisë, por duke mos ardhur me makinat e tyre, po më thoni. Po ndoshta, unë e kam thënë edhe ditën kur ka fillu taksa, ndoshta përgjigje më të mirë do të gjejmë edhe më besoj që përgjigjen e saktë do të gjejmë në fund sezonit turistik, këti viti, se taksa filloj mas sezonit. Dhe si vjetë do të shohemi qëfar kosto ka, sepse unë e di që njerëzi qarkullojnë shumë drejt Shqipërisë, po edhe një gjithë du të keni, jo që është në do një paralajmërim i keqë, po taksa ndoshta mund të edhe mos këtë efekt për momentin. Sepse ju e dinë shumë mirë që kosovarët për momentin janë i vetmi popull që nuk janë përfshi akoma në procesin e liberalizimit, në zonën e lirë Shengen. Po ju duhet të mendoni që ndoshta në qershor ose fund vitit 2019 edhe kosovarët... Është paralajmëruar në fakt, edhe si një risk në lidhje me largimin e kosovarëve, mos frekuentimin e Shqipërisë si në vitet e fundit. Dhe pastaj duhet njerëzit mund të preferojnë dikun tjetër, dhe më dhënë qëkojnë. Po, ka dy probleme këtu. Po, stakësus, unë mendoj që në Selevijës ti në rajon, Shqipëria ka shumë për të bë. Dhe një gjë nuk du të harru. Unë kam bisedu edhe me miqët me që janë biznismen, edhe këndej, edhe ndej. Në Shqipëri i të rembë nga njerë situata. Situata në lidhe me sigurin, mungesën e rendit? Po, ndoshta nuk është këtë mungesa e rendit edhe e ligjit, po... Aja kur në gjithë ditë dëgjohet në televizionit e Shqipërisë, ka një retorikë, ka një të ashpër, pozitë dhe opozitë, bizneset trembën. Dhe, për shembull, ka bizneset dhe të mirë, sa hyu në këtë klimë, kam risk, mund të shkoj me një vend, për shembull, Sloveni. Aja që farë, po mendoj unë, është që jo vetëm raport me Kosovën, po, si të mos me bizneset e uja, unë mendoj që do të kryot një atmosferë më pozitive për Shqipërinë. Shqipëria nuk është sa që keqe sa e portretizojnë nga njerë shqiptarët. Êshtë më mirë. E bukur kjo. Ka një përkeqësim të klimës të bërit biznes gjatë vitit fundit, sepse 2019 sa po ka nisur? Ne marëm her pas here në vërejtje, marëm letra nga biznesit. Sigurisht, nga dhoma e Kosovës, oda e Kosovës. Po, marëm biznesit dhe mundohemi ti adresojmë, jo për të bë galat kështu televizivet, jemi sinqert, po marëm ato letra, natërish unë gjdo letra nuk mund të marë si të mërqen, por e adresoj të institucionet përkatëse. Në më thëmë mundohem të shty, të adresoj njërë institucionale, jo të marë një letra dhe o burra, hajde dalim të lezarë dhe kjo kjo, sepse unë me dhe që formë, ne du t'i shtarojmë komunikimet institucionit. Ku konsistojnë sot kërkesat kërësore të biznesit? Po nga njerë është qështje bërokracie, nga njerë është qështje që në të gjani du të bëme shumë sinqertë. Unë e njofë sistemi, sepse jam në institucionit e qeverisë që 20 vite, dhe një ministrë ose një pështetarë më të këtë vullnetë mirë, po ndoshta një byrokrat atje që e ka mendjen të korupcioni, a i kërkon dhe më thonë logari, nuk do të dhe më zdëshmërish që a i këte e bën me direktivët një politika, unë e së të caktumë, mund të thirë, sepse ka dhe metodët të tila, dhe më thonë, po administratat tona do të jenë me efikasë. Unë me dojë që nga njerë, ju në disa sektori keni njerë zakonisht mirë administratë, po në disa sektori unë është nga njerë lëviz nga dalë, kështu. Edhe të qështjet e kam përnur edhe pala juajt, për shumëll të qështjet e doganave, të qështjet e ku është në kufi, administrata jo ndalon, për sepse administrata jo nuk lëviz.
Ndoshta për faktin se nuk është politizuar administrata e Kosovës në Shqipëri. Ka diskutime të shumta në fakt raportet e ndryshme që nxjerrin se është ende e politizuar dhe me lidhjen e politike. Jo, unë mendoj që i ruani ekspertët në administratë, nuk lëvizin pas ndryshimit të qeverisjes. Ndoshta ne e kemi ndërtuar nga e parë në fina këtë administratë, se unë kam qenë pjesë e administratës që nga dhjetori viti 2000. Dhe punësimet e para ose të thuash atë embrion ndërtimin e kësaj administrate kanë bënë ndërkombëtar. Dhe me gjithat ne kanë kryu një farsh shprehije që duhet të fokusomi të njerëzit që dhe më thënë kanë eksperiencë. Nuk dhe them që është një gjithë gjë e shkëllqyër, por një gjithë jeni të sigurët që vinë dhe shkojnë qeverit. Policët janë aty, doganjerët janë aty në besin, zyrtarët e lartë në besin aty. Dhe më thënë është kryu një tradit që njerëzit mos levizin, levizin vetëm kabinetet politike. Këtë synon të kryoj dhe Shqipëria në fakt, po jo, se e ka domos dëshmëri edhe në kuadrë të proceseve integruese. Okay. Zoti Ushini, unë duhet të ndalem të kë taksa që ka vendosur Kosova për kundrejt serviz, 100% për gjitha produktet serbe. Dritë tani, qëfar efekti ka dhenë? Ka humbur më shumë Kosova apo Serbia? Pati një diskutim në fillime, cila prej dy shteteve do tjetë më e humbur në këtë taksë? Ja, taksa në raport me Serbin, naturisht që ka humbë Serbia, sepse ne nuk kemë qëfar humbi, sepse produktet e Serbis janë të zëvendësueshme. Absolut janë të zëvendësueshme. Kemi mundur të zëvendësojmë ne, shqiptarët? Faktikisht, gjatë muajit dhjetor ka pas miliona rritje shkëmbimeve ose qarkullim mallrave në relacion me Kosovën. Shqipëria ka shfrytzuar gjithë mirë, unë e shoh këtu edhe në rrugën e kombit, por e ka thënë edhe një ekspert i ekonomisë shqiptare këtu më duket, nuk duhet jetë një, si thuash, një zëvendësim ad hoc euforik, por duhet jetë një zëvendësim sistematik. Çfarë? Duhet mbulon gjitha gepet. Domethënë duhet të studiohet tregu i Kosovës për çfarë ka dhe ato produkte të ofron Kosova. Shqipëria si Kosova, kosto e prodhimit të produkteve në Shqipëri mund të jetë më e lartë se sa kosto të produkteve të vendeve fqinje që mund t'i ofrojnë Kosovës për të mbushur vakumin e krijuar nga Serbia sot? Jo, unë nuk mendoj që është më e lartë, absolut nuk mendoj, po ajo që mendoj që Kosova dhe Shqipëria, pse i kanë trendet akoma të ulta të shkëmbimeve, pavarësisht se për ne Shqipëria është partneri i parë, është problemi që prodhimtaria në dy vendet është akoma e ulët. Do të thonë ne jemi te produktet finale. Dhe këtu është çështja që nuk ka, do më thëmë, bullim të tregut në ato pritjet, në ato përmasat, që do duhet. Nëse referohemi të dhënave të fundit, sot është Gjermania në Mosgaboj, partneri kryesor tregtar për eksportet në Kosovë. Ndërko, vëndet e tjera të rajonit, si janë krahasimisht me Shqipërinë? Vendet e rajonit dominon Slovenia dhe Macedonia. Po ato kanë resurse të më të mëdha, dhe më thënë kanë prodhime më të larta. Shqipëria akoma nuk ka kapacitet e prodhusi që do duhet kishte. Në fakt janë 30 vite tranzicion, do shta duhet kishte shumë më shumë. Ne jemi faktikisht ngemi dalë nga lufta dhe ajo ekonomi që ka qenë është rënu, deri në themelë si kur si janë rënu edhe gjitha pasurit individualit të shqiptarit të Kosovës, po Shqipëria ka mosi sepse është me fatë. Ka detin, ka fqinë, dy vendet që janë antarët BE-s. Dhe më dhone, ka Italinë dhe Greqinë. Dhe më dhone, këto produkte, po unë me dhe që Shqipëria ndoshta në dekadët e arshme mund të ndryshoj, sepse deri tani ju e di që ka pas më shumë, si thuash, eksport të njerëzve, ka pas më shumë diaspor emigracion, dhe më thënë drejt Greqisë dhe Italië. Dhe këta njerëz, pse për përdori këta? Këta njerëz, një moment, do të këthejnë dhe do të ashojnë leverdin e tyre, më mirë si të sa të punojnë.